shqiptar me suksese të përmasave botërore. Ju që ngritet emrin e shqiptarve lart në botë. Kjo është një dhuratë e vogël, por për një njeri shumë të madh. Këtu shihet fotografia juaj, ku në duar tuaja të arta gjendet globi toksor. Punimi rrethohet me punime të kompanisë suaj, gigantit Mabetex, rreth e qark ruzullit toksor. Është privilegje veçan për ne dhe ne jemi shumë e fatë që pujetojmë në epokën tuaj, zoti president. Sinqeresht, vëglusha festi. Të nderuar qytetar, të ndërtuar biznesmen, afarist, të nderuar të tjerë pjesëmarrës në këtë takim, i nderuari president Pasolli, i nderuari kryetar i komunës së Mitrovicës zoti Patiri, i nderuari profesor Ibrahim Recepi, i nderuar profesor Vesel Makolli dhe i nderuari kryetar i degës së Gjilanit Ismet Ajdini. Sot jemi të bu me një takim të cilin presidenti Pasolli e ka ftuar që një debat të jetë për çështjen e zhvillimit ekonomik të Kosovës kuptohet edhe komunës së Gjilanit. Dhe besoj se ky debat do të jetë njëri ndër debatet në vazhdimsi i cili do të shpalos programet, projektet për zhvillimin e Kosovës. Ky është një hap i parë i një presidenti i cili del para qytetarëve dhe shpalos çështjen e zhvillimit ekonomik. Që deri më sot, që 17 vite, nuk ka ndodhur një president apo kryetar i partijës del diku dhe të shpalos zhvillimin ekonomik, reformat ekonomike dhe gjithë çka të bëj me çështjen e zhvillimit dhe me shenjën sociale. Prandaj besoj se gjatë debatit do të kemi edhe biseda, do të kemi pyetje, përgjigje nga ana e presidentit në stafin e tij dhe presidentit ju uroj punë të mbarë në këtë debat. Faleminderit. Gjilani është njëre prej qendrave ma vitale të Kosovës dhe me potenciale shumë të mëdha. Me potenciale të mëdha zhvillimore, por që realisht në janë jashtë funksionit që tregojnë vetë norma e zhvillimit ekonomik, papunësia, varfëria. Akrëja, si pas programit të saj, është cilësi ndoshta dhe i vetëm për të kalimin apo për zhidhen e përhershme të kësaj situatës. Do të zhidhen e situatës për një periud apo gjate e jo vetëm për një mandat apo vetëm për 4 vjetë. Qka duhet të bërë? Cile është platforma, koncepti, pamja dhe mundësi që ofron akrëja? Spari, një falimderim për miqët e mi që kanë orë të, e pat festinën e vogël një fronës e imja me cilën komunikoj po thuj se gjdo dit dhe kujdesi saj. Ajo vajzë është vetëm 13 vjeqare dhe ka shpirt e mbushur plot me energji dhe shpirt kreativ dhe konstruktiv, gjithmonë
në shënjesën e saj jetësore e ka mirëqenjen. E donë shumë Kosovën dhe meriton çdo lavdat. Unë do doja të flasë shumë ma tepër për Kristinën, por ne kemë edhe momente tjera, do të kemë evente tjera, kur ne do të jemë së bashku edhe do të flasë sigurisht ma tepër. Si do qoftë, ty dëshiroj një ardhmëri shumë shumë të lumtur. Ti e meriton një ardhmëri. Të ndëruar miq, s'pari, jam shumë i privilegjuar që gjindëm këtu në mesin e shumë miqve të mi, në mesin e njerëzve me të cilët kemi nda shumë qka zbashku, kemi nda gjërat bukura, kemi nda edhe ato të hidhurat, dhe ndajmë edhe sot, dhe është një privilegj për mu që t'jem zbashku këtu. Një falimderim shumë shumë i madhë, e di se ju keni lonë shumë qka ndoshta keqë sot që dhe keni ardhë që të shifemi dhe të kalonë disa momente së bashku. Falimderoj gjithë pjesën tjetër të njerëzve që krijojnë, njerëzve me ide, njerëzve me plot dashuri për punë, dhe veprimtarve cilë nuk ndalen që të kryurit mirëqenje për të tjerët. Falemderoj pra gjithë njerëzit veprimtarët e biznesit të kësaj komune. Falemderoj aktivistit e AKR-s, njerëzit cilët e kanë bajt në jetë emrin e AKR-s. Falenderoj përfaqësuesit e degës, takërës këtu dhe stafin tjetër i cili sot është në përcjellën time. Sigurisht ju po shihni çka po ndodh, në këtë sallë, më duket nga ky pozicion, unë para 4 viteve ishme në fushat, eksakt para 4 viteve, ishme në fushat zgjedhore dhe pata rrumbullaksu krejt ato thënjet e mija se kush e don këtë pjesë të Kosovës, kush e don Ana Moravën, a i duhet ta vendos një gurë dikun, do të të ndërtoj diçka, të krijoj diçka. Dhe pa të thënë se kom frikë se mos edhe 4 vite po kalojnë bosh dhe mos qytetarët e kësaj jane po besojnë prapë në thënjet, në premtimet e të tjerve. E dija shumë mirë, nuk di kush ka qenë këtu, o e di kush ka qenë, por nuk dija ju kujtohet halo, kërë pa të thënë se është e pa mundur që dikush të kryonë fonde përpunësim me parate huja. Ishte fjalla për formimin e fondit përpunësim që bonin thirja atëhere kudo në Kosovë, e janë e registrohonin fondit përpunësim dhe ne do të kemë parat e privatizimit, parat e trustit pensional. Dhe unë atje i vetëmuar ndoshta në këtë, se asë një qytetari Kosovës nuk dënte ta besënte se mundet me qenë kjo një, nuk mundet me qenë vetëm një ondër e bukur, por jo edhe një realitet. Dhe unë doja t'ju thoja qytetarëve se është e pa mundur, nuk do të ndodhë kjo. Vente tjetra partijë dhe premton të 250.000 vendet punës për një mandat, ju kujtohet shumë bukur. Edhe aty u dashta t'i kundërvijem ati premtimi, por ishte pa mundur, pse njerëzit jënë prirur për besuar. Dhe si që po e shifni, si që po e shofim, pra po vim në një situatil ku ju do t'i ndëgjoni prap të njerëz, prap do t'vim me premtimit njëjta,
prapë me 250.000, bile, po më duket se rradha e kanë ngrit këtë plafonin, e kanë pru deri në 400.000, rezultatet si i shohim nuk janë fare këtu. Pa ta lëshuar një mesazh prej këtu dhe pa ta thonë ju lutem autostradën ta ktheni prej Ferizajt dhe ajo autostradë kalon nëpër Ana Morav dhe të lidhet me rjetin e autostradave evropiane. Ishte shumë e mundur të bëhet, ajo nuk e bën edhe këtë dhe e futën autostradën nëpër malet e Kaçinikut. Është shumë bukur që ndërtohet edhe atje, por rendi ishte që ajo autostradë ndërtohet së pari këtu në Ana Morav. Fola tentova të flasë atëherë edhe për nevojën e Gjelonit për një shpirt ndërmarrësisë, një njeri që ka sens, ka dëshirë që këtë onë të ngrisë jo me fjalë, por me vepra. Dhe veprat kush mund të i bën vetëm ai i cili ka një huri. Ai njeri që ka një huri, ai që ka një huri do të ka një eksperiencë. Dhe nëse ka pas eksperiencë, është e pa mundur që mos ta kem dasht punën. Do të një njëri që e donë punën dhe donë veproj. Dhe si që përshqip një jem këtu prap me përthujt me atë avazin e vjetër, sëpore unë kërkoj falje se edhe unë nuk kom shpik endi një gjuhë tjetër që t'ju thëmë se ne dim të kryojmë mundësi, ne dim të kryojmë vend e punës, ne dim të kryojmë mundësi të reja për përmirësimin e standardit jetësor. Duhet të përsëris ndoshtë ka fjallët e tjerëve, më vjenë shumë keqë, që unë duhet të përsëris ato fjallë, por dalimi është se unë flasë diçka që ka është e bazuar në realitet, e tjerët flasin vetëm prej dëshirave ndoshtë. A kërëja pati një fatë në këtë po e quaj periudhë që mbeti jashtë parlamentit. Ne po ta kishim kaluar këtë 5%, do të ishim një grup i parlamentarëve, parlamentin e Kosovës, që do të kishte shumë vështirë të mbijetoj me atë që kemi pa deri sot. Ne mbetëm jashtë dhe e shfrytëzum një mundësi që na u dha, që ne ta reformojmë komplet AKR-n tonë dhe të përgatitemi për sfida të reja. Na jemi përgatitur për këtë sfidë. AKR-ja ka programin e vetë të definuar sot, është në internet, është edhe i shtypur fizikisht. Programi AKR-s është i bazuar vetëm në punë, vetëm punë, për arsye se çdo opcion jashtë kësaj për Kosovën është opcion i vonuar. Ne pam edhe po thuj se veprimet qesharake të njerëzve tanë, mos t'i përmendi se jonë shumë banale, edhe po frigohem, mos po frigohem prej banalitetit që vetëm t'i rikujtoj, ato gjëra që ka ndodhen edhe në parlamentin e Kosovës, ato premtime që ndodhen, do të thotë, ato lojra që u bënën me elektoratin, e sidomos këto kohëve të fundit. AKR-ja është pjesë e qytetarëve, ne deri në fund do të ruajmë kauzën tonë, që të jemi gjithmonë për krah qytetarit dhe do të mbrojmë qytetarin edhe prej këtyre lojrave që e jënë duke u bërë. Pra ndaj, programi ynë qeverisës është i bazuar, ju thëmë prap në punë, dhe nëse ju thëmë disa pika prej programit, këto jënë ato ma të rëndësishmet. AKR-ja funksionon me një administrat të reduktuar, dikon mbi 60% të administratës eksistente, do të thëtë nuk do tjetë ma e nevojshme për
qeverisjen e atyres. Ky reduktimi administratës publike do të shkojnë gjithmonë në favor kualitetit të administratës tretë atyres. Ne nuk do të kemë 18-19 ministri sa i kemë edhe sot, nuk di ta mon sa jonë, a jenë 18-19 apo 20 sot, ose 20-20 e ma teper. AKR-ja do të funksionon vetëm me 8 departamente dhe në këto 8 departamente do të ketë shumë ma lehtë, do të kuptohet dhe të kuptoj gjërat që dolin nga detyrimet e qeveritarve për qytetarët e Kosovës. Bazë kryesore e shtyllë kryesore e zhvillimit të Kosovës, AKR-ja e shef, i shef dy shtylla, bujqësin dhe shërbimet. Kem një mundësi, kem një klim që i përket 4 stinëve, ideale për provimet bujqësore. Kem një tradit këgjët mirë në këtë lami, dhe në onën tjetër kem toka cilat jonë djerina, cilat sot shkatrohen dhe askush nuk miret me to. Shtylla bujqësisë parashet në mënyrë imediate mbrojtjen e ambientit, ky kopsht cilin Perëndia ja ka falë Kosovës se është sot duke u shkatru në mënyrë brutale nga vetë ne. I shqipni çdo moj e malit është e atakume prej njerëzve pa skrupull, njerëzve pa mëshirë, cilët shfrytëzojnë për nevojat e tyre personale. Nuk kemi asë një metër një lumit, dikun një shtratit lumit, të reguluar, edhe një mirë se Kosova ka mungest ujtë dë bëllëshumë dhe atë që e kemë aj humë dikun. Prodhime tona të agrokultures cilat kultivohen këtu në Kosovë sot nuk mundëm të themë se jonë ekologikisht të pasërta, por arsye se menë me menë dikun rrës qitnicës ose dikon rrëth Moraves, kem kopshte, kem lakra, speca, domate, qka të dhjun dhe vjen një shi, uj, del nga shtrati, pa kontrol dhe praktikisht me atë uj, ushqehen zarzavate tona, ato zarzavate, ne kem tavolina tona dhe sigurisht arsyja kryesore e shtimit smundjeve infektive, po edhe atyre të rënda vjen nga këto mos kujdesi. Pra AKR-ja do të përkujdeset në mënyrë imediate në ndaljen e shfrytëzimit pa skrupull të ambientit dhe kthimin e këtij ambientit një kopsht të këndshëm dhe miqësor për njerëzit. Sa i përket shtyllës shërbimeve, AKR-ja ka mundësi shumë të mëdha të paraqet ose të bashkëpunon me qytetarët, me rinin e mrekullueshme të Kosovës me programet e saj atraktive. E dim se bota sot ka mungesë të shërbimeve. Shërbimet mungojnë, por arsye se kërkesat në shëqëri jonë ashtë të mëdha dhe ashtë imediate, ashtë me shpeci të mëdha venë kërkesat që ajo kërkon praktikisht edhe ekzekutor ose përmbusht këtyre kërkesave. Ne kemi një rinit mrekullueshme e cila me cilën ne do të bashkëpunojmë, ne do të bëjmë një trajnim shkurt kësoj rinie dhe do të jafsojmë që ato të bashkangjiten shërbimeve për cilat jonë shumë të interesuar edhe ndërmarjet
ndërkombëtare. Nëse mundeni me paramendue, sot ka kërkesa në Kosovë shumë të mëdha prej firmave globale për shërbime dhe këto kërkesa zbehen krejt këtu në Kosovë. Deri në Kosovë vinë, paraqiten një farë mënyre dhe këto zbehen dhe askush nuk mirret me to. Por arsye se qeveria nuk ka kriju asnjë mekanizëm i cili i merr këto kërkesa pak a shumë në mënyrë serioze, i trajton ose i promovon ose i harmonizon kërkesat me mundësitë e tona që ne ofrojmë. Ne këtë e kem si synim kryesor dhe akyrejen qeverisje vetëm këtë shtyllën ose në lamin e shërbimeve do të kryon gjdo vetë mbi 70-80.000 vende pune. Nga ona tjetër në bujqësi po ashtu, por arsye se ne do të harmonizojmë kërkesat e tregut global me mundësit tona. Dhe aty shohim një mundësi shumë të mëdha që Kosova si prodhues të bashkulltoj me ndërmarrjet globale. Edhe pse në përmasa të vogla, mirë po ajo do të udhtoj shumë gjatë dhe do të bashkëjetoj gjatë me ndërmarrjet ose pafund do të bashkëjetoj me ndërmarrjet globale. Këtu sa i përket kësaj, ne nuk pretendojmë që ne të krijojmë kompani që kanë nam ose emën po e quaj të global, por do të jem pjesë e veprimeve të ndërmarrjeve globale. Shembull, po ju jap një shembull, ne ishim në Askfood sot prodhon dikun mbi 70% për eksport. Dhe Askfood praktikisht prodhon për ndërmarrje globale, të cilat prodhimet e tyre i promovojnë dhe i shesin sot, i bojnë distributimin e tyre në për botë si prodhime që kanë një emër. Mirë po, ky emër shumë kujt nuk i intereson prej ku vjen. Është bërë një farë synonimi i kualitetit, por arsye se pa marr parasysh a është bon Kosovë apo diku tjetër. Pse është promovu prej një kompanie tjetër ose prej një ujku tjetër global. Dhe ne në këtë drejtim shohim një shans shumë të madh dhe në shtyllën e bujqësisë po ashtu me krijimin e tri platformave agroekonomike në Kosovë ne tentojmë të krijojmë një zinxhir të pa fund i cili do të krijonte për sicilën platformë agroekonomike po ashtu mbi 60.000 vende punës. Këto janë të mundura vetëm nëse ne arrim që Kosova të ketë gjdo vit mbi 8-9% rritje ekonomike. Atëherë krijohen mundësi të mëdha për vende puni. E rritje ekonomike ne do të kemë, por arsye se ne dim çka ku të drejtohemi investimet tona dhe dim ku të iftojmë investitorët tonë. Unë këtë periudhë sa kom qenë jashtë qeverisë, kom pasë shumë kërkesa nga investitorët e ndryshëm, cilët kanë ardhë dhe thonë se na jemi gatshëm të hymë në tregun e Kosovës. Disi tregu i Kosovës është shumë atraktiv, por arsye se prej çdo qendre evropiane nuk janë më tepër se 2 orë e fluturim dhe ai vjen me nxjes, kryen punët e veta dhe në mbrëmje mund të kthehet në shtëpi. Do thotë është pak ndryshe se sot të thosh në Kinë apo në Japoni apo diku tjetër. Dhe kjo mundësi është shumë atraktive për investitorët. Por për ta bërë këtë duhet të ketë edhe një partner i besueshëm këtu. Dhe partner besueshëm ne kemi shumë Kosovë. Vetëm duhet ata të avancojnë përpara dhe të vinë dhe të legitimohen. Do thotë
Si mundim me e përkry këtë poequj, këtë identifikim, legitimitet të njerëzve që të jënë gatshëm për punë. Ne, në një prej departamenteve të qeverisjes, do të kemi një departament shumë proaktiv, i cili do të mirët me trajtimin e ideve dhe iniciativave të çdo kujt. Nëse një i ri ka një iniciativë dhe ai don këtë iniciativë ta realizoj në praktik, ai vetëm duhet të vjen me iniciativën e vet dhe ne do të krijojmë mundësi që ai më njëherë financohet. Më njëherë ti hapet financimi i nevojshëm që të fillon biznesin e tij. Dhe kjo sipas kalkulimeve tona krejt i kushton Kosovës dikon 100 milion. Mirë po, impakti është tepër i madh. 100 milion investime do të thotë në gjenit e reja, njerëz tek të rit me ide të reja kanë një impakt shumë të madh në dyrat buxhetore. Por arsyesa se këta veprojnë, krijojnë mundësi, krijojnë të ardhura dhe krijojnë tyra buxhetore dhe impakti është shumë pisht. Kjo është një pikë cilën Akyrea do të thotë shumë bukur e ka studiuar, këtë kemi të gatshme ta implementojmë në qeverinë e ardhshme. Kështu që krijimi i çdo vit i mundësive për punësim të Akyres ose në qeverisin e Akyres 90-100.000 vende pune nuk është më tabu, jonë studiura, nuk është vetëm një thënje, për jonë studiura. Dhe këtu, thamë se në mandatin ose në vitin e parë qeverisjes, do të investohen një detë e reja, një inovacionet, një implementimin e iniciativave të njerëzve të ri, që është problemi më i madh për Kosovën, do të thotë i papunësis të kjoja gjenerat, do të kryon mundësi shumë të mëdha. Sa ju përket përmirësimit teknologjive, sot në Kosovë ekziston njohja bazike edhe industriale edhe produse, por në vujitet një rifreskim ndoshta teknologjik që nuk kushton aqë tepër, gjdo kund që të intervenuhet, impakti do tjetë jashtëzakonisht i madhë. Dhe krejt në fund, Akyrea ka një strategji që do të rishiqon në mënyrë detajuar si është kryi privatizimi. Në detalje do të verifikohet gjdo tokë që është jetërsu, që është ble, nëse ajo është në favor komunitetit, prodhon dhe është në dispozicion komunitetit, është krejt në rregull, ne ata ndërmarrës do t'i lavdrojmë dhe do t'ju ndihmojmë, por nëse e shohim se kjo bledhje ka qenë vetëm spekulative, privatizimi do të kthehet mbrapa, do të kthehen parat dhe ne këtë pjesë, këto toka ose këto ndërmarrje do t'i shfrytëzojmë si instrument për krijimin e PPP-ve, do të thotë me investitor 3. Kështu do të ndodhe edhe me fabrikat. Është e palejushme, nuk mundet me ndodhë në një vend ku ka nevoj shumë për punësim, ka nevoj për prodhimtari që fabrikat rrinë bosh. Pse është kriju praktikisht një kontest në mes njerëzve të fort që kanë interese krejtësisht tjera dhe pjesës tjetër që ndoshta me vite kanë ndërë ndjerësën e vetë në atë ndërtimtari. Është e panë, nuk është normale, shambull, ajo që është bon, e shifë një këtu në kombinatin e tekstilit, ku janë ato makina, ku është e teknologi, që ka me të preasaj teknologije, asgjo, dhe dhemë shpirti me po se kanë trajtu të miren e publike këta njerës. Vetëm si shembull t'ju thonë, se dikush mund me thonë që janë makina të vjetra edhe ato nuk përdoren mo.
Jo, nuk është e vërtet se i keni edhe një 4 makina, 5 makina taksiministerit, janë makina që prodhojnë të pihat për atë që i shtrojmë në përshpia tona. Dhe ato makina janë prodhimit 69-67, do të thetë që 30-50 vite janë prodhu. A besoni se ato makina janë sot ideale për atë prodhim që e bojnë? Që nuk ka teknologji më të re, dhe nëse ka teknologji më të re në atë drejtim, është vetëm një kompjuter, dikon edhe një programim. Po ato makina, një dorë e artë e dikujt atje një miku tem, i ka shpetu ato dhe në vend atyre kartave perforume, i ka mundu një kompjuter dhe i ka kthyer praktikisht, sikur se me qenë makina cilat jënë prodhu para 2-3 vjetë. Dhe ato makina e kryin funksionin 100% për çka jënë kanë qenë destinuara. E kësi makina kemi pas dikun me qindra e qindra miliona në atë kombinat që jënë shqit praktikisht për hekur. Pra ndaj, kreta njerës që i kanë bon këti shtetit, këtë domë, këti popullit, këtë domë, këta njerës nuk kanë drejt mo të konkurojnë dhe të përmtojnë të qka prej vetë vetës. Ata e kanë thonë qka është dashtë. Pra ndaj, duhet ne qytetarët t'jemi të vedisum për t'armin. Unë ju thëmë se akërëja në qeverisje do të arrinë që të ketë rritje ekonomike mbi 8% gjdo vit, do të arrinë që të kryonë mbi 100.000 vendet punës gjdo vit, do të arrinë që të përvarsoj të hyrat bugjetore nga doganat, duke shëndru këto të hyra nga veprimtaritë ekonomike, do të kryoj mundësit liberalizimit të tregut 100%, do të kryoj mundësi që njerëzit, kapitali, idet, malrat, televizin në mënyrë lirshme dhe do të implementon reforma ku prodhimi vendor do të mbrohet çdo kohë. Është e pa mundur që sot prodhimet vendore nuk janë të mbrojtura. Unë e di se në tregun e lirë është e pa mundur që ti ta mbrojsh atë. Mirë, po janë gjitha 100 veprime janë cilat mundesh ti t'i aplikojsh pa e lëndu po e quaj këtë parimin e tregut lirë ti mundesh me mbrojt prodhimin vendor. Shembull, kemi sot nëse cigaret, nëse dikush don të prodhon cigare dhe krahason kostën me importin e cigareve. Ne do të jemi më të shtrajt, pse ai njerëz që prodhon këtu pagun TVSH, por ose aksizë, por duhan, por letër, por filter, por celofan, por ngjyrë që për paketim, për çdo gjë. Dhe normalisht që ky çmim do të jetë më i lartë se sa ai që pagun vetëm në importin e paketës. Ai pagun vetëm për duhan. Aksizë vetëm për duhan. E ne paguim për krejt këto që ka i përmendin. E këto ne kemi hetu shumë bukur e dim ku është krejt defekti, krejt saj dhe ne në reformën ton fiskale i kemi para po. Me ju është edhe profesori Rëmziu, i cilë specialist i administratës fiskale dhe unë besoj se ka bo një punë shumë të mirë për çka dhe falenderoj për kontributin e vetë që ka bonë në projektin tonë qeverisës. Çka t'ju thëmë, imazhi Kosovës është shkatru, e dini mirë, pse? Është duke u lujtur me imazhin e Kosovës, ne nuk kemi njohje që sa s'kemi njohje, s'kemi respekt prej tjerve, por arsye se ne nuk kemi kontribu, si kemi kontribu kauzës. Dhe qeverisjen e Akërës, ne do t'a kthejmë imazhin prap, atë
cilën ne e meritojmë me punë të dinitetshme, me ngritje të standardit jetësor, i cili ngrit drejt për drejti ndikon ngritjen e vetëdijes qytetarëve. Unë besoj se reformat qeverisë të AKR-s në mandatin e parë Kosova do të arrinë të ridrejtohet ose lokomotiva e Kosovës do të jetë në binartë e duhur dhe ajo do të ecë me hapa përshpejtuar për para. Qeverisja e AKR-s është në dispozicion, do tjetë në dispozicion 100% të zhvillimit ekonomik. Nuk ka, nuk do të ketë vështirësi saj përket veprimtarive ekonomike. Duke ditur, duke qenë të bindur se vetëm puna, vetëm veprimtarit ekonomike mbizotrojnë mbi të gjitha. Sikur se në një ambient, mbrëmje dikur, shohim shumë ngjyra, e fikum dritën edhe shohim vetëm errët. Ashtu është edhe ekonomia, mbizotron mbi gjitha nuancat tjera, do të thotë mbi premtimet bosh, mbi retorikën bosh e tjera e tjera. Dhe unë besoj se kësaj radhe qytetarët duhet të jenë vetëdijshëm. Nuk kërkoj asë një gjonë për vetë vetën, kërkoj për nesë bashku, se nesë bashku mundemi ma mirë dhe ma sigurt të ndryshojmë Kosovën. Kosova ka nevoj për ndryshim. Por, mos harroni se Kosovën e ndryshojmë vetëm njerëzit cilët e dojnë Kosovën, vetëm njerëzit cilët e dojnë punën, vetëm njerëzit cilët e dojnë. Së t'ja ke mordani. Faleminderit, me lene që në amën gjithë juve, në amën tim personal, të përshëndes mikun tim, të ndëruar, njerin që ka bo sakrificën më të madhe në këtë vend, Zotin Bezhat Pasulli. Sot dë gjova që në Gjilanë do të kemi pranim shumë njerës të biznisit. Dhe unë pjo thomë atyne se o arkoa sa të junja, bolë kema njerës me dëlegji të kalumës, njerës të cilët nuk dëshirojnë dë bëjnë diçka për këtë popull, po dëshirojnë dë bëjnë vetëm për vete dhe grupët e tyre. Unë e kom pasonë dhe po thomë për sëri. Kohën në 90-ën kush se ka mbrojtur dhe përkrohë vizionin e Ibrahim Rukovës ka pas gjak pak qytarit. Por në vitet 89-ta, 98-ta, 99-ta, kush se ka përkrohë njerëzit që i kapën pushken për mi dojnë zota bleut, ata ka pas pak gjak qytarit. Por lufta përfundoj. Sot duhet zhvillimi ekonomik i vendit. Dhe sot, kushtë të ki përkroa njerës të biznisit, edhe ata kanë pak gjak pikë shqiptarit për arsye se sot jemi duke liftuar për jetë apo vdekje. Jemi duke liftuar me një ekonomi të jetë të shkatruar, një ekonomi e cila me të vërtet ndihemi keqë të thëmë dikujna se jemi Kosovarë. Ne shumë mirë dina dhe të nëdhetët që të pishohë në disa njerës këtu që kanë punuar dhe atërë, se kemi pasonë se pas luftës do të punojmë, do të luftojmë dhe do të punojmë vullnetarësh për të mirën e vendit, për të mirën e gjeneratave që do të vinë pas neve. Por e nuk ndodhi, pas qëllimit vendit, në vend që të punohet me vullnet të mirë për të ndihmuar këti vendit dhe këti popli, i cili ka qenë i vujtur çdo herë, i cila çdo plom toke e çdo vendit të Republikës Kosovës është ytur me gjakun e të shmuarve me cindra vite, dhe aja arun gjakun do të me na prit neve çdo herë, me na uafruar dhe me na ndimuar, por dhe me na tërhekur vrejtën se hej, dalë, se këtë gjak o dhonë për të mirën e poplet, e jo për veti dhe klupet e tyre. Pra ndaj, unë e ftoj sot gjithë njerëzit të biznisit, njerëzit të
me një ndërgjegje të pastër, me një vizion të qartë në zhvillim ekonomik, me duar të pastra, të arta, të ndihmojmë vendit. Dhe çdo herë pas luftës, sepse lufta vetëm shkatron, po pas luftës njerëz të biznisit në këtë botën e kanë zhvilluar vendit. Dhe sot ka ardhur koha për të zhvilluar vendin. Nuk mund të më të prisëm njerëzit të tjerë cilët çdo herë që fillojnë diçka thoj vizion i ri, po cili vizion ka ai? Sa vizionat të ri i ka një parti e cila prodhon vetëm varfëri dhe kriminalitet. Prandaj duhet gjithë të zgjohëm së radhe, të japim mundësi këtij vendi që të flasin shqip, punojnë shqip, punojnë me një zemër të artë, me duar të artë, të pasra për këtë vend. Jo për grupet, jo për ata njerëz të interesit, cilët vetëm me hinë në faqen e internetit të zhvillimit ekonomik të Kosovës, dalin aty cindra, cindra, gjëra tërësia të cilët nuk i lejon asnjë biznesmen të investon këtu në vend për kriminalitete, por edhe për korrupsion të pruar, se nuk ka asnjë mundësi njeri të vjen këtu të investon për asnjë se s'ka asnjë siguri, asnjë gjysore, por as asaj ekonomike të cilët e përkrah. Prandaj ju kisha lutur juve ose të kurrës të bëhëm së bashku ne njerëz të biznesit dhe t'ju tregojmë edhe atyre të cilët kanë qeverisë ma parë se ne dim të zhvillojmë vendin, dim të punojmë, por edhe dim të punojmë edhe me derë dhe krenari duke qyrë njeri në sy, e jo duke bërë gjithë ditën për asyve duke folur për të mirë dhe gjithë natën duke e shkatruar këtë vend dhe duke plashkitur këtë vend dhe njerëz njërësën e tyne të përfitojnë për grupe tyre. Prandaj, për ju thomë edhe një, sot ne mburëmi që kemi president Pacullën në Kosovë. Çdo shtet i botës kishë pas dëshirë që sot të kenë në shtetin e vetë. Por ne nuk ja dim këmetin. Ne nuk e vlerësojmë. Pse? Për arsye se ky njeri është i pastër. Ky njeri dëshiron të punon paqë. Nuk dëshiron të del para qytetarët e gënjen qytetarët. Dhe këtu gënjeshtra ka më shumë vlerë se krenaria, bujaria, po edhe fisikëria njeriut. Prandaj, ky njeri i juaj, i anës juaj, nuk mund më bo asë një herë dikush më i mirë së kë, sepse e ka gjenezën nga ju. Prandaj, është sot marre që Ana Marava mos më jalon votën dhe gjithë pasurë. Ome, kur isha në Mitrovic, ju thash shatrave që i kam për rreth, edhe pse isha 23 vite jashtë vendit dhe shumë qytetarë dhe fatarë nuk më ndëgjëshin, nuk më njofshën pali, por ju thash, asë një vot më stë marrë në qendrë të Mitrovicës, nuk e kam problem. Po kohë të malkuar zdo vot e ty në njerëzë që me njohen familjarisht dhe me njohen kanarin time, që nuk maja votën. Pra ndaj dhe nuk ju thonë, oso të kur të këthenin njerëz tuaj në vendin e duhur, se është koha tina, ka kaluar koha e ideologjive të latë në qojnë në varfërin të skajshume. Por sot e kini një njerëz tuaj, manën e njerit juaj, forconën e njerit tuaj, prakranën e njerit tuaj, se kënë ndimu vetë i familje dhe t'juja. Ju e dini shumë i jërë, për shamull, sa krime dhe gjithat kësia, së po du me i përmenë në radhë, i kanë njerë që nërë nga Drenica, po gjithë votën e morën Drenica. Edhe që s'kam po, gjë për Drenica. Kurse, njeri madhë, që një bota, nuk e ka votën Ana Maravës. Duhet më skuqë. Në tashtë ju thamë juve, këthenuni në rrugën e Zotit. Dhe rrugën e Zotit është ai që ndimon poplës e Zotit i ka kriju këta njerës, por dhe ai që i ndimon këti poplët është në Zotit. Dhe kush është në Zotin, është dhe bëgjët pasullet. Parim dhe të shumë.
Përndezit, ja kem. Tash, është koha për ju. Pyetje, komente, vërejtje, sugjerime, me qëllim që edhe ne të ndihmoni në begatimin e programit, begatimin e ofertës, qoftë për nivelin qendror, apo edhe për nevojat që parashtruan për Gjilanin edhe për popullatën në Gjilan. Udhëni. Ndrama ju përshëndes, jem një profesor i fizikës i ardhur nga Dibra, punoj 33 vite në Gjilan, si profesor. Unë kishë në programin e juj një mendim i jemi, se për të shkatru ekonominë e Kosovës, ka qenë shumë lehtë me shkatrimin e shkollave Shqipe, të cilat, pas lufte i kemi pas 80% të nëzënzëve të punëtohë, kurse tash ka rënë në 30%. Dë me thanë, nuk miremi, në qëse nuk e zhvillojmë arsimi, zdo të kemi zhvillim të ekonomisë. Edhe ju lusë që programi ju i të jetë në zhvillimin e arsimi, mandaj të kalohet në zhvillimin e ekonomi. Se e shkatrunë në arsimin, e shkatru në ekonominë e Kosovës, të cilën i kemi pas makinat, si tha presidenti, për shqitje në hekur. Kurse kemi mujtë me njësë ekonominë edhe me zhvillu shumë më lartë. Unë e di në Gjilan, në shkollat e mesme, ka rënë nivelli arsimit, nuk miret përgjësia e kërkujt edhe për këtë shkak deshnja që të jetë, shumë njerë arsimi më ndaj ekonomija vazhdojnë. Përmderit. Po, profesor, ju keni drejtë. Dhe besoni se u mendoj arsyja pse arsimi ka ra është varpria, halët e qytetarëve, halët e familjeve. Prioritet është egzistenca. Dhe ka kalu me njëherë arsimin në rongën e dytë. Unë besoj se me ngritjen ekonomike, me krijimin e kushteve që familjet kanë të hyra dhe përmirësojnë standardin e tyre, automatikisht do të ndikohet edhe kualiteti në arsim, edhe në shëndetësi. Na i kemë dy shtylla që janë për tokë sot, edhe arsimi, edhe shëndetësia. Dhe ne në mandatin e parë parashohim reforma drastike në këto dy drejtime. Unë e di se në Kosovë është rritë kuantiteti i madh i institucioneve akademike, por ka ra nivelli i cilësis. Dhe Kosova mundet lirisht të ketë ma pak ndoshta institucione akademike, por të ketë cilësi ma të lartë. Dhe është pjesë e programit. Ju ndoshta në tarnën do të shiqoni edhe në internet ose do të kemë mundësi që të ju sjellim edhe një kopje kështu të shtypur programit tonë dhe do të shihni se janë parapara reforma të mëdha në cilësin e arsimit. Dhe Platoni thotë qeverisja e mirë fillon me edukimin e gjeneratave të reja. Dhe ne kem parim këte. Faleminderit.
Si veç e përshëndetu më herët, nuk ka nevoj edhe një herët, po si dhe qoftë, ju folet për iniciativën e trive, sot, nëse duhet me marrë për një iniciativë. Kam një pyetje specifike, se po të flasim për këqija, kemi shumë në folë për Kosovën, gjithçka keq, asgjë mirë, pyetja konkret është kështu. Po të ishte, po e pasurfurojnë, veçet pasollin, po këtë moshë, po të ishte veçet pasollin, moshën 25 veçare, në Kosovë tjetante, si do të afilante një iniciativë sot, për shemë. Sepse, nuk du më thonë, ju këni jetu me një shtetë ku normal, me një shtetë ku respektuat kushtetuta, respektuat ligjet, gjithë shka, shko është në superlativ, po në rëthonat kosovare, mos tonë, në të këpudalat që tona, si do të gjindësh një sot në moshën 20-25 veçare, këtë e kam pyetjen për tri, për shembull, si do të fillojnë ju me një iniciativë sot? Ju faleminderit. Nëse më okay. Do ta bëj atë që e kam bë. Do të thotë un asnjëherë nuk do të ndalsha të besoj në bukurinë e ëndrave të mia. Fillimi im kanë qenë ëndrat e mia. Dhe realiteti i asaj, i ati fillimi, është bazu në besimin tim të poequja shumë pa limite në bukurin e ëndrave të mija. Dhe unë i thomë rinis, asë një herë musë ndalni të besoni në bukurit që jeta ofronë. Se cili i ri, se cili njëri, e ka një vend të bukur, e ka të caktuar një vend në shoqëri. Nuk e dim ne, nuk e dim cili është ai vend, po ju garantoj se cili prej nesh, me lindjen e ti, ka lind edhe vendi i ti që duhet ai që është rezervu në shoqëri, një vend shumë transition, që është rezervu për ta. Dhe ne në mbetet, asnjëherë mos ndalemi të veprojmë, të besojmë, se një ditë do të gjejmë atë vend. Edhe nëse besohet në mënyrë, po më nëjë, pa limite, me krejt energji, me krejt forcen, atër ne do të gjejmë atë vend. Unë kom një përshtypje edhe sot, se me angazhimin e dëshire shumë të madhe, energji shumë të madhe, dikon më duket se edhe kodrat lëvizin. Kështu që mos të demoralizohemi, të jemi optimist dhe besojmë gjithmonë në atë vendin e bukur. Duket si ëndër, po ju mos ndalni të besuarit në bukurinë e kësaj ëndre. Ne me fjalë tjera thojmë, kleç na ka thonë Zoti, ja ka caktuar si cilit fatin e vet. Po, kështu shkurtimisht. Po shumë mi thonje tepër e vërtet është, se me lindin e njerit ju është caktua dhe vendi që aj duhet ta gjenë. Shumë kush nuk e gjenë atë vend, ndipse aj mbushet me frikë, ju e dini friga të shkatronë, friga të lenë pa gjumë, friga të lenë pa meqë, friga të lenë pa familje. Dhe nëse mundet rinia jonë mi shmongë frikës, shumë letë është. O shumë letë mjë shmonë frikës, mësme qenë bushën me frikë. Jo vetëm me ndoni në diçka të bukur, edhe koncentronu aty. Por nisë një prej një veprimi shumë thjeshtë. Një, numroni hapat e juj deri në shpi. Numroni, 100, 200, nëse dhe jeni shumë t'i dhru. Një hapat e juj, numroni, 1, 2, 3. Deri sa qkoni në shpi, ju jeni t'liruar prej frikës. Ose fiksoni diçka të bukur, edhe shiqoni, studioni diçka të bukur që s'ka lidhje me ne. Edhe ajo është një instrument që ju liron prej frikës. Vona është një psikiatre dhe sigurisht unë e kom shtirë para vonës të shprehem këtu, por atë e di se friga është një prodhim i trurit tonë, e dikon 83% është prodhim i syrit tonë.
syri shep edhe edhe që qon informata të këshia në trurin ton që ne na friksojnë, atë e në të frikshme. Edhe në këtë rast, edhe këtu i thomë nëse mundimi me imbyllë sytë për pak kohë edhe miu shmong të keqës. Rinia jonë zgudzon me qenë e friksume. Rinia jonë do të me qenë optimiste edhe me mendu gjithmonë e ka një synim, po, do në më bëhon dikush pilot i aeroplanit, nuk ka problem, andron atë, ki më bëhon pilot i aeroplanit, jo mi bindur, po nëse ti nuk, fare nuk mendon, nëse nuk andron, ti edhe nuk ki më bëhon pilot i aeroplanit. Kjo është shumë e vërtet, kjo një realitet që ta marim, si ta marim, por u e di që është 1000% i vërtet, edhe i mundshëm. Edhe njëherë ju përshëndes, zoti Bezgjet, me stafin e juj, po unë po e bëj një pyetje si për shaka. Që ky hotel nuk mbahet vetëm me një shtyllë. Ju e kuptoni tash se çka do të thom. Edhe e dyta është në që se fitoni ju në në qeveri, edhe ta hesin, ta zhvilloni ekonomine, bujqësine, të përparuaj mina, mirë po nuk e përment në ligjeratën e juve, burgje a do të ndërtoni në Kosovë. Se që 17 vite, po më doket që asë burgjet nuk i zonë disa njerëz që kanë punu në deri më tashë. Edhe një pyetje po ta bëj, kemi punu në kombinatin e tekstilit në Gjilan, qëto makinat që i përmende, jënë shiten në Afganistan punojnë, a këto gjoja se të na nuk kanë funksionue, nuk kanë punue. Edhe sot na i mjetën me gjishta në guj. Ju falim dirit. Ko që mirë e ke rëmullaksue, shahim, bukër. Nëse, unë nuk kam problem me gjeneratin të e me fare, edhe pse je majri se une, s'ka problem. Problem jam është me rinin. E une, rinis nuk ju premtoj burgjë. Unë rinis ju premtoj që do të punoj me ta deri në fund jetës time, njërë sinqertë, që ata të vedisohen, një qytetar i vedishëm, nuk i nëvojitet as polici, as burgu, një qytetar i vedishëm i nëvojitet maksimum, vetëm të jatërgoj drejtimin ka është dhe aj do të funksionon krejt në bazë normave që janë parashkruara. Ligjet janë për njerëzit pa vedishëm, për njerëzit që nuk janë vedishëm se bota është këtu për ne, është ndërtu për ne, për njerëzit. E njerëzit duhet me qenë falemderus që munden me jetu në këtë pjesë, në këtë botë, dhe për këte e kanë obligim moral me dash njëni tjetrin, me respektu njëni tjetrin, mos me gjelozu njëni tjetrin, dhe nëse kjo atmosferë mbizotron të njerëzit do të kanë shumë ma pak nevoj për burgje, për
e për gjona tjera, për arsye se vetdia ngritet. Ju e shihni sot shembull vendet skandinave, edhe atje ka njerëz të dalën mendsh, por ata janë aq pak, e për cilët flitet shumë nëse ka asesoj, a për flitet gjithmonë, se janë shumë rastet pakta. Njerëzit janë vedishëm, të njerëzit e vedishëm s'ka nevoj as të shkruhen kushtetuta, as të shkruhen ligje, as të ndërtohen burgje. Ata funksionojnë dhe funksionojnë si mbas parimit, do të thetë, respekto nëse donë të respektojnë dikush. Duhet diken nëse donë të donë dikush, është edhe një thënje, është një thënje, do shta mundë me artikulu, se lumturia është bilancimi i kërkesave me mundësit. Do të thetë, kërkesat gjithmonë duhen me qenë në kuadrë të mundësive. Dhe nëse këtë gjdo kush e kupton, ajo është i lumtur. Edhe një gjë tjetër, njeriu meriton të jeton i lirë, por të vepron të pagun ose të kryjnë obligimet e veta ashtu si që ka dëshirë që tjerë të kryjnë obligimet ndaj ti. Nëse kjo arrihet, na s'kem nevoj për burgje më. Andres President, a ka dhe dikush? Se jo, atërë, unë një koqirë të dhe një zotit. Faleminderit President, faleminderit. Ju faleminderit qytetarë që keni dalë, keni gjetë kohë dhe jeni ardhur sot. Ne keni madhështu këtë debat dhe besoj se herat e tjera do të jem akoma më shumë në numër, më shumë në biseda dhe takime. Besoj se është koha fundit që si e tha presidenti edhe kryetari i komunës Mitrovicës që qytetarët gjilanit dhe të Kosovës ashtë të tutje që thojnë stop këtë në gjithatë këshijave që 17 vite asgjansë së bo për këtë popull, dhe ju jeni ata edhe ne të gjithë së bashku që do të ta ndryshojmë qeverisën, si qeverisën komunale, qeverisën nivelin qëndror, dhe kështu që Kosova ta shëtutje do të mendonë vetëm se për prosperitet, zhvillim ekonomik dhe qartë socialit që do të realizohen. Andaj edhe njerë farënderit, nësa një koktej rasti kemi në anën tjetër të ambientit, ju kësha lutë që gjithë jeni së bashku me ne dhe të bëni pjesë në të.